destinacionin e Egjiptit absolutisht vazhdojnë. Është një destinacion që nga sezoni në sezon kërkesa vazhdon të rritet, pra nuk kemi një stabilitet, po themi, ose ullje, gjë që nuk ndodh. Normalisht, ne kemi nisjen e parë me charter në Sharm el Sheikh me 26 qershor, është një nisje që tashmë ka kaluar sold out. Kështu që normalisht na mbetet nisja e radhës, data 3 korrik, e cila ka ende disponibilitet për të gjithë ata që duan të shijojnë pushime Sharm, më pëlqen mua ti quaj. Sepse Sharmi është ai destinacion i cili po vazhdon, nuk mund të themi më, po fillon të jetë në vëmendjen dhe të jetë kryefjala e klientelës shqiptare, por jo vetëm. Kështu që për gjithë pozicionimin e tij gjeografik, për të gjitha ato atraksionet dhe normalisht për të gjithë ata që duan të shijojnë një panoram fantastike të detit të Kuq, ku tjetër veç se në Sharm.